Tchou. Que horas por ter? Falei direito. Mas e depois chama a tua? Problemi që duat e cek në lidhje me Arbrin është që nuk ndjejmë asë një loj vibe. Tani ti tu, ose bën loj me mua, ose bën loj me Donatën, ose bën loj me gjithne. Unë thjesht duat jam e sinqert, Ori, në rast parë me veten time. Sa e sinqert për tregohesh? Shumë 100% e sinqert. Kjo është zero interes, Ori? Zero interes? Sa është? Unë po them ku drejt je kam pas ndjenja të vërteta që unë ty ti kam shprehur dhe ne kemi thyrë rregullat bashkë. Më ke mbajtur mua varur nga jashtë. Se ça mendoj unë për ty, nuk do kishe mos fytyrë të mos shifje. Po e sjell sot për këtë reagim që ti po më thua mua, sepse me mua ti jashtë jetë ndryshe. Kisha shumë pëlqim, kemi dalë në kafe, ka ndodhur ajo puthja në ascensor dhe pastaj kemi pirë kafe. Po pse i bëni fshehur azhë? Kjo na bën që të mos kemi asnjë pikë besimi tek ato që bëni ju në vazhdim. Se historia ime këtu në këtë studio ka qenë e vërtet. Sa Arbri është real. Por aty janë çaj ishim lëra që ne pa shkëti dash dhe pa çaj ke bërë ti me mua? Çaj ke bërë ti me mua? Çaj ke bërë ti me mua? Ne po mbajmë zonë. Okej, është precedenti i dytë, ndodhi për herë të dytë një gjë e tillë. Njëra ishte pra më kështu thotë. Njëra ishte shantazhim ti apo bë fakti kryer. Po edhe pra më kështu thotë. Absolutisht jo. Ta shohim tani. Duke qenë se ora tregon kuën, do të dëshiroja që pak nga kua jote të ndanim bashkë në takim në radhës. Ngjyra është e flakt jeta, vetëm se unë nuk kam frikë një zjarë. E surprizova, do t'a pranoj. Pe që a folit i njerë të di. Sa mirë që ndodhi kjo situata e bukur e surprizës tani, e dini pse se ajo që do të vi më pas është një përballje, një përballje të cilën do t'ja kërkojmë pikërisht Edës edhe Remilit. Ju e dini që pati një debat shumë të fortë në lidhje me të gjithë situatën që u përcol në studio nga diskutimi i fortë dhe akuzat që ata i bën njëri tjetrit, teksa Remili ishte në takimin e tij me Loridën, por në fakt i gjithë diskutimi u bë mbi atë se çfarë kishte ndodhur në festën e Top Channel mes Mateos edhe Edës. Ku shqetësimi i Remilit, të paktën atë që ai vet artikuloi, ishte fakti që Mateo e kishte përcjell Edën me taksi për në shtëpi. Kjo për të ishte shumë e rënda dhe ngrinte shumë pikpyetje. Ne duam që t'i kemi një përballje, por përpara se kjo të ndodh, kujtoj mbar se çfarë ka ndodhur konkretisht në diskutimin e tyre. Po, edhe aty ku mendoja se mund ta gjeja veten, kam pas ca gjëra që nuk më pëlqejnë. Mendoja se e gjeja veten te Eda. E gjeja veten te Eda. Qa ndodhi pas takimi që dolin këto konkluzion? Apo pas festës u shkëputë e komplet? Bravo, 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 aty dole pas festës. Pa. Zakonisht në festë ndodhin shumë gjëra. Gjatë gjithë kohës në festë, unë kam qenë shoqëruar me Mateon. Dhe nuk kam qenë shoqëruar me asnjë djalë tjetër. Tani këtë kjo gjë Remilin e ka ftuar. Jo, jo, Eda, Eda. Nuk ka ftuar kjo, unë ka ftuar si ka mundësi që dy njerëz që pëlqejnë, ikin me taksi, nuk e dihet se ku. Ai më ka shoqëruar taksi, ka vazhduar në punë. Po, nuk e di, po nuk e di se ku. Se jam çari me fare. Un kam problem kur njerëzit gënjejnë. Ma shpik kjo gjë. Kush po gënjen nga ne të dy këtu? Po më ndaj, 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 më po thua ndaj, po ndaj, më po thua? Nuk gabim. Dy njerëz që të thua, dy njerëz që të thua, çfarë po thua ti? Matësh, matësh, çfarë po thua ti tani? Matë, me, matë. Më thit, më sjell pak fakti, ku të matu? O ti do të flasim për këtë alubim kjo që mendoj. Është mendimi im. Mendimi jot. Është mendimi im, po, edhe unë do të shpreh. Ja, ti më mendimi ti, më do të shpreh. Me të njëtë monet. Më mba një gjithmonë. Pas kem vajta bashkë, në gjithë fazit aty dhe bolë. Janë akuza me baza, unë s'ka të fjetë të baza. Bazë, më baza, taksia që keni dalë ju të dy. Kaq. Për mu kaq dhenë. Do të flasun? Po ti hedh akuza, ti fol. Unë s'hedh akuza, kur i hedh i hedh pasteje. Se ti rallë nuk kesh burra për balër, këto. Ko e diti? Rallë. Ko e di? Edhe unë jem një nga ato. Sjelen që ti ke, e ke, se ke pas shumë adoleshen njerë.
Edhe i ke akoma. Tani. Mentaliteti im vjen nga eksperjenca. Mos u merr me kë kam pasur unë, me kë jam unë, se prapo hedh akuza në mënyrë indirekte. Jo, nuk të dëgjoj. Nuk të dëgjosh. Po në momentin... Kur të flasun, kur të flasun, do i besosh edhe ti pasaj. Do me ti do me të rekosh mua për vete, do me të besosh qëfar thua ti. Vazhdo foli, jertë qovë me që ki për thonë. Kene gjo për thonë. Që të fjallia parë që the ti, ishte akuzë prapë. Jemi qëfar ti me adoleshenta, mere është ti i ke akon me adoleshenta. Ma shpjego pak se nuk e kuptoj. E gjithë sjellja jote, fermrat zakonisht, kur kanë ata agresivitetin shumë të madh. Ti je këtu për një eksperiment social se po i merr gjitha gjërat përgjithësi. Jo, jam 31 vjeç, kam shumë eksperiencë. Ishte dyti kur shkosh ti 30 mbas të mësosh edhe ti. Ka problem se mund të jem edhe 50 unë dhe ti akoma 20 nga turi jot. Kështu që po. Shko pak. Po. Meshkujt edhe femrat shkojnë deri në 80, janë adoleshentë. Meshkujve rreth femrave rreth kafshëve rreth luleve. Ti je nga ato që ke ngel deri tani. Ti je këtu. Sipas opinionit tënd të pavlefshëm ndoshta, nuk më intereson. Shiko pak, ti e kontrollon shumë veten. Nuk më vlen. Ti e kontrollon shumë veten. Kjo shënjë e pjekurisë. Jo e papjekurisë. Jo, prit, ti ke zgjuarsi për budalliqe, jo për gjëra të mira. Jam, jam marr me budalliqen e tua. Po, ndoshta. Dhe më dëgjo këtu për një detaj shumë të vogël dhe shumë të rëndësishëm. Si fillim, më thotë të më drejtohesh mua dhe më thuaj më dëgjo këtu se nuk të gjej kur në atë mënyrë. Në momentin kur unë kam hedhë atë akuzë, ti di shumë mirë të mbrohesh, se ta thash, ti ke zgjuarsi për të mbrojtur. Ndërsa Mateo bëri një detaj shumë të vogël, shumë të rëndësishëm. Po, po, unë jam detajist, kam thënë. Po, po, shumë detajist. Mateo uli kokën edhe në nqeshi, edhe ishte konfirmimi atë. Po, në nqeshi me ato që apo po ati. Jo, ishte në nqeshi për shenjën. Se ti di këto. Tani do flasim bashk, do komunikojmë, apo do flasësht ti dhe unë të gjoj? Te që ta thashe të gjove shumë mirë. Oke, më lërë të kundër përgjigjem. Mateo ka qeshur për faktin, sepse ti ke thënë diçka. Po, Mateo s'ka pasë se gjotë që me thonë, prandaj. Tani atë të përgjigjem. Se ti e ditë që ka pasë mirë, Mateo? Apo keni folë? Të përgjigjem. Keni folë? Të përgjigjem. Përgjigjë edhe për këtë që thash. Do përgjigjem për atë që dua unë të përgjigjem, atë që theti në fillim. Aha, vazhdo ti. Ka nën qeshur për faktin se ti ke treguar shenja të tepruara xhelozie. Dhe aludime. Unë nuk jam xheloz me asnjë lloj femre që nuk e kam. Kur e kam timen, atëherë bëhem xheloz. Po puna është kurse bën dot të tënde dhe xheloz. Me ty bëhem unë xheloz? Po kurse bën dot dhe xheloz. Edhe kur bëhem xheloz unë me një femër shumë bukur, shumë zgjuar. Ti s'ke asnjë nga. Normalisht, shiko dhe fol, normalisht gjitha këto mendime që thua ti për mua janë pavlefshme, nuk je ti këtu as i parë as i fundi që mund vlerësosh mua, as nga zgjuarësia, as nga bukuria, madje as te lista e fundve nuk je. Kështu që mendimin tënd ti mund ta shprehësh padyshim, por që të merret për bazë nga unë absolutisht jo. Normal se ti nuk do të konfirmosh çfarë them unë. Po nuk konfirmoj sepse nuk përshtatem me atë që ti mendon. Nuk mendoj njësoj. Po normal që së mendoni soj se i adoleshenta akoma, prandaj. Tani nuk ma të regon ti mua e ka kaluar apo jo adoleshentën apo jam akoma. Të mori njëri mendimin? Po ta them ta dish. Në momenti që ti jep një mendim për mua dhe i person të tretë, nuk e pun fare. Po duhet i qik eksperiencë. Ja jeti me eksperiencat shumë ta që nuk ditë kontrolosh vetën. Sa për atë lojen që ti ke dash të bosh me mu me Mateon, kam thënë. Në qofë se unë shikoj, kër njëri bën një loj, unë di shumë mirë të bëj atë lojën të ndetë vogël, ta fusë të loja ime madhe, kupton? Që me frunë shumë? Unë, ato takime tona, në basë ishin të kjo loj, jo në basë, po ishin të kjo loja ime madhe. Ti ishe të ajo loja ime madhe. Dhe me ti bëlloj, ti bëlloj. E di se, me një femër, si ty, po, me një femër si ty unë bëj loj. E di se bëj loj. Qash një femër si ty? Një femër si ty, që loz me meshkujt. Do me thënë... Ti los me meshkuj, po aji akoma nuk e di, e kuptom. Mishë e ke kuptuar ti, shuqyre, e ke kuptuar ti, e ke kuptuar ti. Po kam kuptu unë se unë... Po disa po the tani... E disa femra sa ka pasun si ty? Po ti s'ke pas kur si unë, pra ndesh problemi që e sot këtu dhe po përbalesh me mua. Unë pra ndajt njo, se kam pasu një ajo të plot. Dhe gjo këtu, me këto ofendimet e tua, është ofendim. Është konfirmim. Mua nuk më krason do të mas një tjetër ti. Dhe sa kem ka pasur si puna, s'ke pas asnjë, se prandaj je këtu në këtë gjendje që je fryr. Në fakt ka qenë më bukur se aty, se s'kan. Nuk të mori mendimin njëri ty se si nuk do të bëj asnjë ofendim, se do përdora një krahasim, por nuk e bëj. Po ti the ofendim gay. Po nuk është ofendim gay, gay ti është, unë nuk më ofendon mi. Pse ka ofendon? E di po, ndoshta e kam ofenduar se si jeti nga koka te këmbë, ndoshta ofendon. Ke të drejtë. Akoma eksat më marrin telefon dhe kanë një arsye pse marrin, e kupton? Çfarë mashkulli është ky tani? Hajde sqarojmë këtë, më marrin eksat. E kupton çani veli bisede. Prandaj të thashë ty, nëse do të provosh. Më marrë në telefon. Nuk arron të gjithë. Ore, nuk arë përvoj fare. Edhe mos më bëjt të krasime të shumtuara prapë. Më vjen ti nga mbrapa. E di mirë ti. Ore, jenë të rezitik. E pra se s'ke pa burra në jeti. Ore, lërë ti burra të ti shme e faru se si e bur fare ti. Ore, pra nda shmeri me ty. Për ty mi. Ti nuk je bur fare. Ti e di shumë mirë të pjesë. Ti e di shumë mirë të pjesë. Ti e di shumë mirë të pjesë.
s'ka më shans më afro. Nuk e shoh më afro. Ti je përpjekur gjatë gjithë kohës të vish brapa meje. Dhe me adoleshent, që unë e ty, s'ka më asnjë tërheqje. Për mua ishte vetë fizike. Po edhe me 40 vjeç, me 50 vjeç. Si ana karakteriale jotja dhe tani çfarë bën ti vjen këtu fryesh? Je bukur, je shumë. Nuk je ti këtu të ngjykosh mua je i fundit. As i fundit nuk je ta thash ndonjëherë. Si puna ime ti je shumë. Ori mirë, janë grip lërat vetes kur është xha e dukshme. Që unë me ty s'kam pikën e lidhjes. Si në pamje, si në karakter, si në stat. Mi kanë thonë gjithë jetën vlerat e mia. Ore, nuk i duam ti. Një femër si ty që je kështu? Një femër si kush? As. Një femër si ajo që do t'i vish nga mbrapa dhe s'ke shans ta kapësh? Po. Ku ti erdhe nga mbrapa? Ti, mua, ti. Gjatë gjithë kohës. Kur mi më thënë konkretisht, jo, jo me fjalë. Ti ishe burr ti, me aq dinjitet sa ti e analizon vetëm normal që po. S'ke shans, ti nuk i vesh dot burrë. Ti ishe burr vjetë, e da, e di çfarë ke varë, e di ç's'të pëlqej, e di ç'a munduar, po prapë s'kam arritur asgjë. Më vjen keq, po do të fokusohem te ty. Këtë, jo të vish ti, ti e femër. Po të thash që ti pra. Po të thash loja jote, po ç'do të loja. Mund ti të bëj loj dhe shumë mirë e pranove edhe vetë që ke bërë loj. Ama me mua se ke bërë dot dhe sot je këtu, ja caruar, ja gravuar, vjen në çast shpif, jo lidhja me Mateon, jo firmat si ty, jo adoleshentët. E kupton që do të thotë që në njerë, kur do të lozësht tjeda, me meshkujt, në njerë bjet ajo lojë. Je shumë i prekur nga kjo situatë, më vjen shumë kesh, po ja që unë këtë të bëj, këtë të bërë aty. Do shikosh në vazhdimësi. Edhe këtë do të bëja. Edhe sa do kaq. Ke dashit vosht këtu me mua. Ja, ja sot këtu. Ti momenti kur ta thash në atë gjë ty, ti ishe out of mind. Normal, si është akuz, ke një rol manipulatori të të mërshëm, po që njerëzit nuk janë ignorant, si që po, mu mendosh ti, po, apo si që ti. Njerëzit njojnë ty shumë mirë. Jo, si që ti. Njerëzit njojnë ty shumë mirë. Ti thua diçka, po flas, po njerëzit njojnë ty, po fol, ti bën një akuzë dhe pastaj pas akuzës, pasi e hedh bombën ti, në mendjen tënde të kryuar thua, unë mendoj që këta kanë qenë. Pasi thotë që këta kanë qenë, pas unë mendoj që do të mbulosh nga shiu në breshë kalonte. E kupton që ti nuk i bën ti mund të manipulosh, por ke një defekt te Mateo, që Mateo akoma nuk është në atë rolin tat. Ky do të thosë po pse fut Mateo, pse ndjesh kaq inferior ndaj Mateos ti? Inferior. Po, sepse po e përmend. Si dhe ka Mateo tani me diskutimin që po ti je super inferior. Ti mashkull inferior? Je super inferior. Se thua ti? Po, se e them unë kështu është. Ah, se thua ti kështu. Po këtë gjë na ke lënë ti të kuptojmë. Ti se 2 vjeçare, pa eksperjencë, me eksperiencë me adoleshenta, do të tani. Më fal pak, do përmendesh adoleshent që kam qenë unë. Si? Tani, më përmend këtu me që po thua me adoleshenta. Më përmend adoleshentin kush është? Adoleshenti? E. Është ai? Po po. Eksperiencën me Mateon me adoleshentë? Po. E para Mateos është adoleshent, e dyta unë s'kam asnjë eksperiencë me Mateon. Shishat vetë u nazën gisht se orën ta vuri. Ti mos u merakos për dhuratat që bëm atje, ti mos u merkos fare, fol për pjesën që po flet për akuzat që po i bën atje. Un atë që e thash, i ri, i qëndroj, edhe ti e di shumë mirë që është e vërtet, ti e di edhe që është e vërtet, ti është ti tani duhet bësh atë rolin kundra që mos besohet. Mos e bëj fare kundra, mos të besohet, nga kush mos besohet. Natën e mirë dash. Ky është Remili, burrëria Remili, që Remili është një burr me... Ore, njofin burrin e Remilit gjithë, po flasun, sa nevoj për ty. Ri aty dhe mos fol më. Ori. Remili është ai burri me rën shumë të vogël dhe gjysmë rroje. Po, po, dhe vazhdo. Nuk e për të arritur kur atë rën dhe me dy s'ke për të qenë kur. Vazhdo. Ky je ti dhe nëse merr akuzat, vendos sa vjet ti ngrohesh atje. Ti Ori. Mos fol më, ulo aty dhe mos fol më. Me mua s'ke pikë kontakt. Ka të thënë, njeri më hipokrit. Ma mashtru. Është i mbaruar. Është njëri i mbaruar. Gjata zhë. Ke pjata ku ha? Po. Ky është ti për shtike pjatë ua. Ma kujgji konkretisht që ma njeri, ma kujgji konkretisht të shi. I të qoni të rëndafil, bardi, të qoni të rëndafil, kuq. Êshtë imbaruar, Matje, ajo është pjata për ty. Ajo është pjata për ty. Par e o dhe poshtë. Ajo është pjata për ty. I ke më fest, i ke në mraba, përta e qa burri e ti e. Qa burri e ti që burri e ti që tu, unë shu, unë shu, unë shu, unë shu, unë shu, unë fakte. Burri ka fakte. Çfarë ke pati për punire? Nëse ti je burri, ti rano, nëse ti je burri, ti si po cilësh ato? Që shkove në taksi me atë. Çfarë burri je ti? Ku ti të dy me taksi? Nëse ti je burr, e leja aty. Çfarë burri je ti? E fuzi deri në taksi ikta e vetë. Burra skallafe. Se s'është era parë që ikën ajo, o Mateo. Un jam kshu. O Mateo tash doli ti. Tash doli ti. Edhe tash doli ti edhe duhet ikte ajo me ty me ato. Duhet ikte në shtëpi për ta përcjellë. Dhe skena të xhelozisë. Duo vlla ta përcjellë. Çfarë problemi ke ti? Po pra, atë ti po di që është xhelozia. Ora, shumë mirë që ti nuk e ka dot, për ty është e parrishme dhe është e parrishme. Ja ta shumë mirë, është hipokrizi. O Mateo, njerëzit e kuptojnë shumë mirë kur mund të arrijë me mua, kështu që shumë e thjeshtë. E di ku do e kuptosh? Kur të rritesh, kur të lej ajo, kur të lej ajo, si ti do të digje, kur të lej ajo, do e kuptosh se sa i vogël ke qenë. Nëse njëri këtu do marrë me zonë ka ti, bishësh i humbur. Unë po të flas me qetësi se të du.
Se në qofë se nuk do doja, nuk do të fisja. I ke dyra që përmenë. Në qofë se nuk do doja, nuk do të fisja. Vazhdo dha. Remili thjesht e kuptoj që me mua nuk ka asnjë lloj shansi, në çdo provoj çdo mënyrë të mundshme dhe nuk i rezultoi e suksesshme dhe vjen këtu dhe bë rolin e burrit pa r. As me r, po pa r. Kupton? Kështu që vazhdo. Se çfarë ti? Se çfarë thotë ti? I dim shumë mirë ne. Ti nuk e pranon dot faktin që unë ti nuk do të dash kur asnjë mundësi, nuk ma afroj dot as e kishti vogël këtu, kështu që jam shumë shumë lart. Vazhdo aty dhe brova në një farë mënyrë të thonë ti tjetrit ato që kishit për thënë, me sa kuptuam gjithë, nuk shkoi për mirë, shkoi për keq. Neda, do doja ta nisa me ty komentin, duke qenë se kishin e para që i nxorë në një takim Remilin dhe Edën, në vim pam që historia e tyre pati një zhvillim pozitiv të një simpatie që duke që nuk është se mungonte. Përkohë që sot gjenden në këtë situatë, Remili është në sulm në një farë mënyrë për shkak të një gjëje që e ka lënduar Eda, është tërhequr. Si është ajo situata? Situata është shumë ekstreme. Domethënë kjo është një nga përballjet më të forta dhe më të vështira që kemi hasur ndonjëherë në këtë studio. Më vjen keq për të dy që ulin nivelin e bisedës edhe kalon në akuza ekstreme, sepse të dy janë mjaftueshëm të pjekur për të kontrolluar edhe për të dhënë drejtim gjërave. Remili më duk shumë i hidhur, edhe ajo ishte një histësi diku që është lënduar thellë edhe është lënduar fort, kështu që pavarësisht se Remili nuk e pranon dhe nuk e shpreh edhe mundohet ta fshehë, unë besoj që gjithë ne ndjejmë një farë lëndimi nga ana e tij. Ndërsa Eda është në një pozicion që nuk më habit, sepse është në njëtin pozicion që ka qënë që ditën e parë kur ka hyrë këtu brënda. Eda është pritëse, pra është person që pret t'i vinë meshkujt edhe ta flirtojnë, ta tërheqin, ta bëjnë për vete. Kjo është situata. Arjan. Shikoj Remilin që paska pasur një ndjenjë, një ndjenjë, nuk e di nëse është fjalë e dur, po një interes shumë të madh për Edën, e ka pasur dhe një vlerësim shumë të madh për Edën që është gënjur kaq shumë dhe është në këtë situatë që në një farë mënyrë më vjen dhe keq për të se e shoh sikur është lënduar, sikur është tradhtuar, sikur është gënjur, sikur e kanë tallur. Një sekondë, ta mbaroj. Dhe në fakt nuk është ashtu Remili. Problemi është përse Remili e përjeton këtë gjë në mënyrë të tillë. Dhe nuk është se Eda të ka ndihmuar ta përjetojë ndryshe. Por ajo që unë shikoj te ty një interes që ke tek Eda shumë të madh, që kalon përtej asaj egos mashkullore që vajza që ka shprehur simpati iku me taksi me një djalë tjetër. Jo, më dëgjo pak. Dhe këtë e quaj si një sfikim se dhe ti e di shumë mirë. Që ta them unë si e di Arjan. Të ka nervozuar tër situata e brëndit. Po ka bënë në perceptim. Po ta mbaroj pastaj më fort. Po ka bënë në perceptim. Po. Të ka nervozuar Emil tër situata e mbrëmjes dhe jo i nervozuar aq sa për simpati që ka ndaj Edës, po për fyerjet që ti Eda i bën. Sepse njëherë i the, u mendoj që ti je gay. Ç'është fyerja ajo? Po mirë pra, po ai që të vjen tek ty, e kupton? Nuk është Së shfyri farë, mëse far unë nuk i thash një ofendim. Njerë tjetër i thua je burë me njerë të vogël, tani ti e da e ke që në fillim të unë, ta kam vërë në vrejtje, që në dite para të emisionit, ta kam vërë në vrejtje këtë tipar të ndin, që kur nëzehesh dhe së ven bisedat, si qdo, ti hedh helmin e njën e përke dhe të pickon atje ku të dhëm më shumë. Po, Arjan, po, që të bëdo me sulur, e bërë me fygat, do të tjera, po, me qunat nuk ke të drejt, me asis ke të drejt, po, qunat i lëndon më tepër, sepse vajzat e të kuptojnë, po, qunat nuk të kam për borë që të tuar. Po, kur të ta e femër ti, ti e femër të shuke, atë në shetë që du të bëj unë. Ti, nëse ti ke të drejt, dhe nëse ata ke që kuptojnë, dhe ata si le nga bim, shpjegoa këtë gjë dhe thuaj dhe ri. Po nuk e pse jep ato elme të pila, si që të dhe tani në këtë moment me fytyrën tënde, dhe ka përshtypjen që e ke një taktik të që nuk e pëlqej as pak dhe më duket shumë e ullët. Kur nuk arrit do të arish atë që ti do, dhe të kesh forcën e argumentit dhe të fjalës, dhe të shkoj biseda në drejtim të logjikës tënde, ta nxjerrësh atë që ke përballë, djala vajzë nga vetja, duke i thënë ofendimin më elmus
Dhe më të poshtër është kush ishte ofendimi më mungesë shumë e theksuar karakteri, digniteti, personaliteti e gjitha gjyrat e gjës që përbëjnë njeriu. Por ja, më mirë që sulmohet që ka fillimi. Po, edhe unë do të kundërpërgjigjem, pamëra, do të kundërpërgjigjem dhe unë. Në debat ishte vëmendshëm akuzat që bëri ndaj meje, apo unë sepse jam femër do të them, po Emil, ti ke të drejtë të kërkoj ndjes. Unë jam njeri apo jam robotet, unë s'kam djenja dhe s'kam gjak, unë jam... Nuk jam mësja ishë pëllojër, a i vjen pëlloj, bank të rolin i qetë dhe super i sigur në vetën e ti, është kamuflim që i bëna i vetës ti. Në momenti që a i thotë, unë kam kaluar 100 femra si ty, ti e femra këshu, si e bukur, si e gjërë, kush është a i që më bënë mua këto krasime? Është një mashkull që është vjerë, një djalë që është vjerë, i vrarë nga ty dhe i ofenduar. Së vrarë i dhe që të të bëjë unë? Duhet të ofendojë, mundet pranoj ofendime së vrarë i? Po atër zotë, unë se kam ata si gjë. Që i thuaj ti ca më të rënda se ato që tha i. Jo duhet të përse thot a i ca më të rënda, pasaj dhe... Arjan, unë i kam thëmë mendimi ti, nuk e kam ofenduar se thot a i. Unë i thash mendimin tim, ti me këtë sjellje që bëre këtu, sa po bëre në këtë përballje, ti si e burr, parë fare, as rënë vogël e ke gjysmë. Po pse do të thotë si një burr? Po ti, po ti, po pse ai nuk qen ka personi që do të thotë ty ato gjëra dhe ti na qen kërke personi që do të thotë. Sepse unë nuk i kam pas asnjë detyrim ndaj atij. Po ke gabim Remil, si jam dakord me ty. Unë do ta lejoj të thotë çfarë të doj, do mos të reagoj sepse është faji im të reagoj. Se unë këtë gjë nuk po kuptoj, është absurditet, nga ty, nga ai, nga gjithë. Ti të reagosh. Po, mos të lëndosh. E vërteta është që komunikimi i mbyll të gjitha hapësirat, edhe mirë që thjesht ta dëgjoni njëri tjetrin, se aty ku s'ka një akuzë, aty ku s'ka një ofendim, nuk ka pse të ngrem shpatat thjesht se u tha një fjalë, për sa kohë nuk ka as akuzë edhe as cënim. Mirë është ta dëgjoni njëri tjetrin, mirë është mundoheni, çarojeni, nëse kuptova të paktën Arjani këtë kishte në synim për të thënë, po pa diskutim që jeni të gjithë barabartë si njerëz dhe këtu nuk ju ndajmë fare nga gjinia që keni, po thjesht si qenie njerëzore. Nida, kam një pyetje të fundit për ty përpara se ta rinisin diskutimin. Sheh që mund të ketë një hapësirë për Edën. Po ja, okay, Orin, po çfarë hapësirë do ketë tani? Ç'është kjo pyetje që më hapësim atë? Unë vetëm t'jem e të shmëndur dhe dal nga psikiatria, dal pra të matë lojë rote. Mos si bëjnë këto krasime. Po jo pra nuk e bëjnë fare. Pa të mos dhe tuaj ti se pa të njëtin debat. Jo, jo, jo. I njëjtit ka ofenduar, po pra për natyr ka ofenduar dhe fillu të me të rëndila, jo të thashe dhe takime. Ti mund të dish gjithë për vete që të sosë s'ke asë gjinga unë. Nuk i da në gjërat ti se qatë oke mu për vetën ti me mbaja të tuat, mos mi ndaj mua gjërat, si ndaj vetë gjërat e mija. Ti je e bindur dhe e sigur që merë Emilin as për ti ullur armët fare, nuk bërë. Fare, absolutisht as i loj komunikimi nuk dua fare as i gjë. As fare, një komunikimi. Ai nuk ke eksiston fare në këtë studio për mua. Okej. Okay. Vëtëm një gjë ama duat a them. Erdi dita duke manifestuar për këtë ditë sot. A vëtëm një gjë ama duat a them. Unë edhe në kam dënuar edhe kemë pak në bashkë një debat shumë fort pas asaj që ndodhi me Gjenin dhe kam dënuar dhe se kam pëlqyer si, si gjest. Por ti Eda ndihesh edhe do doja të më shifje vërtet në sy. Kur ti ndihesh ofenduar dhe fyer, mundësisht të djegësh gjithë dynjan, jo të kujdeses se si ndihen të tjerët kur ti ndihesh ofenduar dhe fyer e para. Kështu që mos u përmbani në asnjë moment kur mendoni që kanë tepruar, që kanë shkelur çdo kufi dhe çdo limit, çfarë t'ju vi në mend ti thoni, sepse është e papranueshme që se unë ndoqa dhe vetë debatin dhe e di që ty të bënja kusë që dhe atë përgjigje. Nuk jam fare dhe akord kur ti e bënë e para dhe ti ketë ndenës të bësh në i herë dhe e para, të sulmosh e para dhe të regosh dhe unë jam të reguar e kam batu qëndrimin tim, po për këtë qëndrim duat të them që e vetëm ti edhe apo gjdo njeri, gjdo qënje njerëzore dhe gjdo vaj sidomos duhet kur ndjet e fyër dhe kur ndjet e prekur duhet të ambroj vetën e vetë, sepse po se mbrojtëm ne vetëm nuk na mbron njëri, dhe kur ndjeni që ju është shkelur digniteti, kur ndjeni që kanë kaluar çdo lloj limiti, mos e çani kokën se si do ndihet personi përballë, kur personi përballë në radhë parë nuk e ka çar kokën se si do ndiheni ju me fjalët që ju thot në radhë parë. Kështu që un jam shumë rehat që çdo njeri, çdo që njerëzore të përdor fjalë dhe komunikim, po edhe mbrojtje për veten e vet kur ndihet i cënuar. Vetëm mos i merrni të gjitha për akuza kur nuk ka akuza. Mundoni të paktën
Siguroheni që ta keni kuptuar mirë se çfarë është tënë edhe nga pala tjetër apo vullneti me cilin është tënë, se jo gjithmonë gjërat thuhen për lënduar, ndonjëherë thuhen edhe nga neglizhenca apo edhe mosdia. Megjithatë, ti kthehemi pak dashurisë në këtë studio, aman se nuk e di, harruam për sot. Edhe jo vetëm, është një takim që është kërkuar dhe është pranuar. Petro ka ftuar në takim Ildën, Ilda ka thënë po, edhe ne jemi gati që t'i shohim të dy në një takim që uroj të jetë disi i pashtë. Nuk e di sa sugestionu se jam në këtë moment. Juftoj të dyve në studio në takimin tuaj, që na kuriozoi me thënë të drejtën, por të shohim se si do të shkoj takimin në mënyrë që dhe ta komentojmë. Sa afër na pasën lënë sot, na pasën majtë me hatër. Sa është data sot? Data... Sa dush? Jemi nëntarë. Që në ujtove me mësjet të kemë? Po që në e pranove i? Kotë. Si kotë? Kotë e pranove. Si kotë? Kotë pra me shumë kotë. Si interesi e pranove kotë? Pa. Si po? Pa preskam. Du të gjojnë herë që do të thosh. Qisa i keqë është zotë i matë kërë bëgë shumë. Pse Albi jam unë? Pse që ka Albi? Që Albi unë? Mas përmen? A ka e të rrës? A duke më Albi unë dy? Mas përmen njërës tjetë. Kisha Albi do kishtë e të rrës, po s'ka? A ta ka për gjemë të? Mendoj se u bëgë kohë i gjatë. Dhe mendoj se gjdo lëgjoj që ke bëgë të në studio. E ke bëgë për... Në të rrëjsh mu vëmëndje. Po, është e vërtet? Po ti për qaj ke bëgë ato jatë? Po, vazhdem i jemi pyjtet e mi janë. Do të përgjigjem kur të më përgjigjesh. Jo, më përgjigj pra. Disa po, disa jo. Disa po, disa jo. Shembull çka ke bërë për të rrisë vëmendje? Mos vazhdo me pyetjen tjetër. Jo, më çka ke bërë? Mos vazhdo me pyetjen tjetër pra. Nuk se përgjigjet asaj që të bëra. Po të vazhdoj të marroj unë një herë pastaj ti. Jo. Po jo, kështu duhet, si jo. Po s'do unë kështu. Kështu duhet. Nuk do. Nuk se përgjigjet, ti për çka i ke bërë? Po do të më bëu dialog. Ti për çfarë i ke bërë? Do të flas unë, mbaroj unë pyetjet e mia, pastaj pyeti me pyetjet. Po pra, dialogu është kështu, një përgjigje, tjetri pyet. Po s'më përgjigje, s'më përgjigje ti në fund. Të përgjigja unë. Jo, s'më përgjigje ti në fund. Po mos vazhdo me pyetjen tjetër, do të thash përgjigje për ta, po disa jo. Edhe unë po të them disa po disa jo. Se pyetjet që të kam bërë unë e ke anashkaluar. Edhe unë po të them disa po disa jo. Po, përgjigje tani. Po pra. Edhe unë po të them disa po disa jo. Pyta për çam zgjodhen takim si fillim edhe nuk më dha asnjë përgjigje. Thash zgjodhen takim se u bë shumë kohë gjatë, mendoj se kohë gjatë, vetë? Po, po, disi kohë gjatë. Erdhi tim. Interes kam për këtë. Pse s'pëlqeu ti që erdhon? Si erdhë? S'pëlqeu ti që thua erdhe ti? S'pëlqeu që erdha? Erdhi dimri thash. Ah, erdhi dimri. Ja erdhë ti, mos ma ngrizëre mo. Do ta ngrizoni se mu duk se u the erdhe ti. A dha? Ta shpreh të stop. Mësoj. Po të thënë që s'pëlqeu dy që të zgjodha dy. S'pëlqeu. S'pëlqeu ti për çaj ke bërë. Dritë, çka ke? Ti për çaj ke bërë disa gjëra në studio, nuk po dritën fare. Se po u drodha unë do të rraf. Ti fus komët. Am sorry. Çfarë gjësh kam mos studio? Ke bërë shumë gjëra. Për shembull. I di shumë mirë. Përveç tortës se u bë legjend fare që bëra një kërcim, çka kam bërë? Po pra, përveç asaj që kam bërë. Që me demek e shumë të shumë nuk e mbaj mend atë gotë së mbjohën dhe që është studio. Kësë mbaj mend të? Po pas asaj që pashim me Remilin, që duhet thoja? Që prisi thoja, o, i da, rashë, vdisha? Sa takime ke bërë të këtë studio? Së mbaj mend. Shumë? Së mbaj mend. Po pra ke bërë shumë. Ta njerë mërë dhe raza mu të mësjedhësht ti. Mendoj se të që ishte momenti, ku duhet. Po pra, se është bërë këshu këtë vitë që zjedhin qunat edhe nga bërë një këshësit interesant, jo me. Qa bëje? Bërë një këshësit interesant. Po pëse nga ata duke mund ty? Për që kujtë ati e të full me Albin, të bëjë nësë interesant? Unë e dashë u gjithë gjithë të unë nuk bëjë si interesant me asë një gotë. Ore, jam habit ku nga zjedhë takima, e ti pëse? Pse? Sepse dhe në takim e një gotës tjetër je prioritet asaj tjetërës. Dhe në takim e dikë tjetër je prioritet asaj tjetërës. Në që se dalë në takim e ty, ty do t'ja prioritet. Ore, ke thëmë ti ke prioritet nga gjitha gocat këtu, pasaj më zjedhë mund takim. Që të duke mund të shurë dhe t'ja, po shurë dhe? Nuk të zgjodha një ditë për nëzaj, zgjodha mas ujë. Një javë, po. Po, dy javë. Po. Që lidhje ka, s'pëlqeu ty, zgjedhje ime thash. Ti erdhi Albi në studio këtu ti, o, me pëlqen shumë ai djali. Po, ti se kishe pa fare. Po, pëlqen, sa. Ti se kishe pa fare, me pëlqen shumë ti, do me ta shit. Po, nuk rash në tokë si puna jote. Po, që se do, me pëlqen shumë. Apo erdhi Albi, zgjodhi ty, ti ajti bim sy Petro, me pëlqen shumë. O, Petro, mos, nuk jena si ti gjithë.
Si mi si ti? Po leno më. Që vjen një gocë re dhe shkon direkt. Si bëj për të marrë sy ti unë? Për ça? Si? Si bëj për të marrë sy ti? E ke për të marrë sy mua? Jo, si kam, nuk i bëj thash gjonat për të marrë sy ti. Asun ty. I bëj se ndjej. Asun ty. Ti the sa kam bërë themë të marrë sy. Takimet me Remilin i ke bërë për të marrë sy. Me Remilin? Po. E kam bërë se kam ndjej si takim. Se ke ndjej jo. Nuk e ke ndjej. Nuk e ke ndjej. Jo mos shesh. Mos shesh. Ti po e di. Mos e di unë. Se ke bo, se ke ndje, ke bo, thjesht me mgatë mund. Okej, okay, vazhdoj të klipi që ke thënë të zjedh i ndën, sepse du t'jap emocionë. Emocionë të mdoj që po jebe? Qa emocionë është do m'jap, shtimo? Ja, emocionë. Qa emocionë është më këtë në ti dërë tani? Ty? Përveç se nuk më ke respektu. Kusht ka thënë tjetër emocionë e ty përveç me jetu? Nuk më ke respektu, ja, uaj, për qa kusht kam respektu? Se ka një gotë të për ty, po të gjithë të rrëndë ty. Po qa ti folja ti unë, ku merë vesh të e ti folja ti unë? Po se ke marë ti unë, ta ki në Albina, që do një bëni? Nuk po që po hëtë, shëm që të kime bëme atë është mëjnë përra i në vazhdojnë. Kush ka do të tjetër emocione përveç me e këtë studio? Pra, emocionet më të shumë tutë ati mi ke dhe. Edhe të bugra. Asnjë, asnjë. Edhe të bugra. Kanë zjatë shumë pak. Ti kanë do të bugra. Edhe po të them. Ti kanë do të bugra. Që jem munduar. Fyjt i këtë tjetër që ka do emocione këtu përveç me e. Mos të më respektosh. Jem munduar të mullesh si person. Jem munduar mos të më këthesh përgjigje kur unë të kam pyetur. Edhe vetë mja gjë që ke bërë ti, i ke mbajtë dyrt e hapura me gjitha gocat. Jo, nuk e sheni zoti, thush, o gocë, unë për këtë kam pëlqim, për këtë s'kam pëlqim, s'ke sheni zoti me e thonë. Po s'di më, për këtë s'kam thonë që kam pëlqim, no, se kam thonë, si? Se kam thonë, se këtu e din gjithë për këtë kam pëlqim. Për këtë ke pëlqim, të di gjithë. Qas di? Qas di? Se di për këtë ke pëlqim. Po si se di ti më? Nuk e di prap. Si se di ti e kam thonë, ashtë të herë. Okej, du ta di për këtë nuk kam. Për këtë nuk kam? Nuk mund të them pëlqim, mund të them interes. Jo pëlqim. Mund të them interes për momentin. Ai është një tajë. Për momentin. Ah, për momentin. Po, mund të them se kë për kë kam interes. Jo për kë s'kam. Po, masa. Kam interes për ty. E humë atë. Kam interes për Irisin. Edhe atë humë. Për Solën kam interes. Po. S'na the gjë. To kam interes. Kaq. Po. Ti the edhe për Leon kam pëlqim. Mi pëlqim. A tani ha harroj. Çaj vi. Do dalësh takim. Jo interes. Varet si dihet. Hapet i dhe, mjullet i tjetër, që se ta lejojnë ato do dalës, ti ja kuptonë. Që se ta lejojnë ato, se ti shaun me shëqen ti me këtu s'kishe shansë me i jetë sytë, po nejse. Edhe po të thoja dhe diçka tjetër që duhet i ndash këtë gjëra të përqimet, se nuk kemi ngell aty... Jo mërë, s'mund i ndaj përqimet, jo mërë, jo mërë, jo mërë, gjithve bashkë, a do të thënë diçka unë ty. Me nda përqimet, a shu se thuti, i bjën të përqim vetëm ty, jo vetëm mu, o me takime që bëti me Remini, mund le të bëgjashtë, ne i bitë ngejt aty, ma se nëjse, unë nuk zjetë gota tira për në ta. Do me thënë, ti pëlqimet nuk i keme ndjesi, i keme logikë. Jo, mërë, jo, edhe me logikë. Po, si, po s'përdojnë logikën qa? Përdojnë vetëm zemër? Po, Petru, jo, si përdojnë vetëm zemër, dhe përdojnë logikën. Djenja kja nga zemër, jo nga truri. Jo, e kështë nga bimë, tru një komandojnë të lëgjojnë. Neve tjerave nga gazetës, pëse mund të lejtë të dobi gjashtën Ilda? Edhe për ty Ala, nuk jam i sigur se dhe ti të dobi gjashtën. Kuj ke kuri patë? Që që post njofa maksimumin të atë, maksimumin e kësaj, maksimumin e tjetërës... Kuj e pe dobi gjashtën në muatë? Një sekund, po të them dhe një jeshë, të shpjegoj. Gjigjo dhe mos folë, po të them. Nuk mund të shpre pëlqimi 100% për Ilden se të letë do për gjashtën dhe nesë pas njësë në gjelë aty unë. Ke fri, pra. Mos fole për se nuk kam fri. Nuk kam fri. Ke ka kërë e fatë vetë. Fjes nuk e kam njofë si femër. Fjes nuk e kam njofë si femër. Bregull. Ndje si femër. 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 Sa do rishti, 5 vjetë, sa do rishti? Zotë i të përri me pritë. Ashtë të më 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 të mendon se do të presë dhe sa të marrësht të takimet me gjitha gocat? Jo. Po qa? Jo, më qëpë se... Qa preti të bësh? Më qëpë se do e ndjej... Ore, qa do të ti ma, masoj? Më qëpë se do e ndjej, do të kapë shme do të puf. Ti mua? Po. Po se bëndi... Më qëpë se do e ndjej. Po se bëndi se ke frikë. Qa frikë? Nuk ke frikë se mos ngell do pjo gjasht të ndarë. Jo, mërë, po kur të ndjej, kur t'jemi sigur, do t'a bëj. Ma të një letë mgelli do për gjashta, më shofë se ka bëj... Aty janë burra dhe grave, njofi njeri tjetër dhe njofë shtimu për 5 moj. Të shi ajsa do të njofë, se 100% nuk do të njofë. Po i 80% do të njofë. Po i pas ke frikën e do për gjashta tani, nuk për pas ke më vënd të ja, po tani jenë program. Edhe njërë, sështë nuk është frikë. Qa? Mos të frikë, frikë s'kam. Ke pra ke... Frikë s'kam. A se kam frikë se mle do pjo gjashtë ndojë? Po i është mënyrë figurative, frikë. Nuk është frikë. Mënyrë figurative dhe s'kam frikë. Frikë s'kam as një unë. Ke ildë? Amrejo, si do mos ty i jemë. Së nuk ke mua frikë? Jo. Përse? Se ti e ëmbër, si e për të pas frikë.
këto tëmblat janë më të rrezikshme. Po pse di, po si jemi të pasfri. Ti edhe në një takim që kishe, u stepe aty mbas gurit ngej nejtë si. Pas ngel me një takim im, ë? As nuk ka ngel fare, si është u kujtu një frazë, nga që më duk shumë i frikësuar aty edhe me ndonjë. Ka ngel, ngel, ç'a bën tjetër për mua? Për ty, ç'do të thotë ç'a bën tjetër për mua? Po ç'a bën tjetër për ty? S'kisha kohë, sot e kam dalë pikë mjes, do të kisha bëj tortë dhurat ta haje se ha ditë më udhë suratin. Tortën. Po, po s'kisha kohë më e marr. Jam shumë ëmbël vet atë sa. Do të thotë do ta kisha bë vet, do ta kisha gatuit vet. Nuk ka ëmbël. Siç e gatuit ti. Dhe Petra. Dhe gatuash vet një tortë për Ildën po thua. Kë? Me gjithë shefe, tashi me qira fjala që erdhi takimi i papritur. Ishte për du boj qik më para takimit, thjesht e isha pak edhe kurios të dija dhe gjënjën e Ildës, për arsye se kam ungu 3 ditë në emision, dhe kam dje mungesën, dhe ke pas mami së kumë më zga bëj? Pa. Po ta një si është, është më mirë? Më mirë. Pse të vetëm prekës gjithmonë tema që zduhet? Pse? Jam interesuar, jo se s'duhet. Po pra, është. Jam interesuar. Do bëhet më mirë. Shpresoj, inshallah. Ilda urojmë që mama e jote të shërohet edhe gjithçka të jetë mirë me shëndetin e saj. Faleminderit. Ta uroj me gjithë zemër. Dhe e di që kjo mund ngarkoj pak, si gjithë do të ngarkonte. Nuk do të ata të prisja takimin tuaj, me thënë drejtë mund të jetë ky ndër takimet më të këndshëm që janë bërë kështu në studio. Jam i këndshëm, jam i këndshëm unë. Nuk e di unë, me Ildën janë takim. Jam i këndshëm? Ilda, është i këndshëm. Vetëm me mua, po. Mund të vini të uleni në vendet tua, ja? So, së do ulemi, po. Por unë duha të them, nëse më lejon vetëm i gjë shumë shkurtër Petros. Petro, unë se disa ti e merë në konsiderat mendimin tim, por dua të them që Ilda nuk është një, për mendimin tim, nuk është një vajzë që ka dopjo gjashtë në dorë, Ilda është një jek, i cili kur vjen i vetëmuar ka 0 pikë, po kur bashkohet me një gur tjetër, bëhen 10. Se nuk e dion se si e kuptove di që 10 dopjo gjashtë në dorë, po që... Jo, okej, është, doja vetëm bëja një simbolik për të thënë në diska tjetër. Unë e thash në kuptim tjetër, po që gjithë se si se di si e ku kuptu, unë e thash në takimi me Remini, thash 10 dopjo gjashtë në dorë dhe... E kuptova, por të ushtë të ti, to që është ti të luaj domino, një kuptim i e pësaj. Por apo, do më të gjerin stoj. Shë një jek i cili, kur vjen me një gur tjetër, Petro, merë një pikë shumë më të madhe dhe merë një pikë signifikative. Në falë Leoneta, po nuk e duroj dote, kur folim studio, kjo ta caro dhe kur folim, imaginoj, kjo do me dalë me femra kjo. Petro, se eftove Ildën në këtë takim? Të dukej se po distancoj, po të largohet, po e humbje, kishë nevojt? Jo, se ndjej fare, absolutit. Nuk e ndjej fare, thjesht e lash pak situatën të atil, mbas gjitha ty në gjona që ndodhe, edhe doja të shikoja pak se si, a vërtet do me thonë, do dilin prap bashka, po jo. Dhe që ka, a do e kishim atë ndjesin, atë... Edhe që farë ndjeve kur të thaj që Ilda ka pranuar? Së ndjeve a mjë se së pranuar si shduhe. Së pranuar si shduhe, jo. Se tha kam të shofë, tha që ka për thënë, dhash emocione? Negative po, sot dush. Nuk do të përgjigjam. Ilda, si ndjeve në takim? Si ndjeve që në momentin që të erdi ftesa e Petro? Sa e prisje? Apo në mëndjen të ndëdisim? E kishë distancuar. E prisja deri diku. Që do të bëndë një fërës. Pa, sepse kishë ndoë shumë gjyra dhe në gjdo takim që aji kishë të bëjë isha përmendun. Edhe doja të sjaroja edhe të dija dhe ku shëndron Petra, por prapë nuk më dha përgjigje. Por që... Shë okej. Të emocionoj sot për mirë apo për kej? Se e the emocionet këshia... I kam dhënë vetë mirë dhe të qia. Pra, emocionet këshia i thashmë këdhen për herë, për që... Ato të mirat po i shofim. A i t'je për momentin, pastaj... Pastaj t'i me. Êshtë si ajo magjia, që është thjesht 2 minuta edhe pa shtukë. E, kuptoj që është akot, pastaj. A janë... Të shi... Po, edhe unë dhe akord në Ildën, se në raport me Petron, Petro është, si do t'Ilda, si kometa Alway, si e ka ajo, kalon njërë 70 vjetë edhe. Se fillimi juaj ishte shumë i bukur, ishte të reqës, kishte simpati dhe kishte në gjallë dhe atë kërshërim për t'ju parë bashkë. Pastaj, sikur
me të drejtën tënde, takove vajza tjera, po Ilda, ndejti me një farë mënyrë edhe me dinjitet e të requr, e minjanuar, përveç çfarë kishte takimi me Albin dhe faktin që kërceu, po pa ishte shumë përpara me ja, shumë përpara, shumë përpara, jo. Ja, është një pretekst kjo. Jo, nuk është pretekst. Ti duket se u allakate pak, po. Jo, s'është pretekst. Jo, këtu, jo, vajza profilin e saj të që. Vajza kanë shumë pas takimit me Remigjin. Të vëzhgoj. Vajza kanë shumë pas takimit me Remigjin. Po ti ishte çështja për shembull te vajzat e Remigjit dhe Lea. Direkt nat javë kanë ardhur. Ç'a? Se kur ka dalë takimi me Remilin, gocat kanë qenë në studio. Po. Petro, ti kanë ardhur mbrapa takimit, ta kanë ardhur mbrapa takimit. Po, mbrapa. Petro, ti ke ndjer xhelozi. Një sekond. Ke ndjer xhelozi pas takimit të Ildës me Remilin që patë këtë tërheqje siç po thua ti dhe deshët njohësh vajzat e tjera. Jo, më di çfarë them me burr. Jo, Arjan, ti çfarë thot? Se vetëm xhelozia të justifikonte. Gjë. E kam thonë më patë xhelozi, jam xheloz, unë e kam thonë. Na xhelozi nuk pash. Po xhelozi patë, po normalisht. Ti Petron, nëse do kishte reaguar më keq me ato shoqë. A e bën xheloz ato? Ishte në fazë eksperimentimi. Por ti bëjmë xhelozun në fazë eksperimentimi. A e bën xheloz? Vetëm ajo që ti e thyer nga ajo skenë që ke parë Petro, duket të njohur, besoj që e vetmja arsye ka qenë ajo. Ajo ka qenë, ajo ka qenë që më mashu i çikun distancoj pak, por që ka vend për përmirësim plot. Vazhdim me hy, sa kemi para. Dhe sa kemi për dunjove, sa kemi për dalë, dhe ta sjell të majtë unës. Dhe sa thush aman bodh. Mirë. Të paktën e kartë të mirë që. Kështu me fjalë të ka, Të jep optimizëm. Fjalë të ka për të dëshiruar. Po jam i fjalës unë, po jam vetëm i fjalës. Ai çfarë thot do të. Jam vetëm i fjalës. Do të veprat. O ja. Nga një anë duket sikur nuk e as një farë sigurie tek ajo çfarë Petro thotë dhe i beson pak, ë? Kështu e shpreh. Nga ana tjetër një u duk si një moment kontradiktor, momenti që vajzave të reja me cilat ai ka patur takime dhe njoje, ju referove si goma rezervë. Do me thënë, nuk... Jo, ju referova për gjitha gocat që Petro thot që do i njohë për gjitha gocat tonë. Po këtu duhet shumë kohë, akoma jo. Duhet më shumë kohë. Akoma më duhet më shumë kohë. Okej. Po normal që do duhet kohë sa fluturosh ti sa nga njëra te tjetra. Si shpash dhe kohën tate deri tani që do të jetë që bëvë mund të shojë. O çe po ta shikoja që në fillim të thoja që e ke bë më shumë për veten tate, mos ke bë asgjë për veten, nuk e ke ndjej, e ke bë thjesht për mua. Mirë, shpër. Vazhdo programin tonë shpër. Okej, nëse Ilda me do që Petro s'bën asje për Petro, Petro me do që gjithë shka Ilda bën e bën për Petro. Ora, flej gjumë e në sotë. Ne gjithë atë të hënë në presi. Vete fa, ju Petro me do, vete fa. Vete fa. Vete fa. Qa të nësi është hënë? Do më thete tortë të hënë. Të cilë në mbëlqirë dhe të akatuj vetë. Një mbëlqishë dhe të akatuash vetë. Të lutem, nëse dikush ja hedh dikujta, mund të ruani copën tim. Jo, mos e frymë, sa i vetëm do të gatuaj. Jo, mos për djallë nuk ja hodhun se edhe sikur të bëj gabim prap nuk do t'ja hodhë, ja ta haj. Mirë, okay, nuk shkojmë aty. Presim ambëlsirën si fillim. Ndërkohë që unë e di që ju do të prisni tani që të merrni edhe emrat dhe përzgjedhjet e djemve për takimet që do të vijojnë në javën e ardhshme, por ashtu siç dhe kemi bërë më parë, të gjitha zgjedhjet e djemve do të mund t'i merrni në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, në të gjithë backstage-et që transmetohen vetëm aty. Aty shuani dhe kuriozitetet. Vetëm një, nëse mundem nga koha televizive, vetëm diçka shumë të shkurtër. Jo për zgjedhjen, a? Jo për zgjedhjen, s'ka lidhje fare me zgjedhjen. Baba im sot ka ditëlindje dhe mbush 65 vjeç dhe unë i them shumë faleminderit për çdo gjë që ai ka bërë për mua dhe për gjithë familjen tonë. Shumë faleminderit, Ricin babush. Të dua shumë. Asta bukur janë ajmë dhe bukur arbri me një urim. Jurë gjithi një fundjavë të bukur, kurioz jemi të shohim se çdo të ndodhë javën tjetër, cila do të kenë qenë pranimet edhe kërkesat që djemë dhe vajzat do kenë bërë. Arjan, faleminderit dhe javë të mbarë dhe të bukur. Ne da gjithashtu dhe ty. Ja kalofshi bukur mishi, jemi të hënë në bashkë. Mjë pashën. Mos harronit, na ndiqni në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, na klikoni në gjitha videot e përputhen, por bëni dhe subscribe.